Jemi në 10 minutat e fundit dhe duhet të shkojmë me personalitetet politike të Kosovës. Besoj që regjia i ka foto, të shkojmë me foton e parë. Ish prezidenti i Kosovës, Dr. Ibrahim Rugova, prezidenti historik i Kosovës, me një fjali jo shumë të gjatë. Folet për Rugovën, por si e vlerëson Ibrahim Rugovën? Unë edhe thasht, edhe ma parë thasht me folë për Ibrahim Rugovën, qa që vogël, tha nuk zdija ja vlenë. Ibrahim Rugova ka një intelektuali mirë, një kaliber i Solanës, një kaliber i Bill Clintonit, edhe i kaliber atë mëdoj nivellit botënor. Une jam fort me fatë që më ko pjesë e tina dhe që përshërë kemë bëha dhe biseda me ta, kur jam shkuaj e mule, ka pasë të shirë me një bisedën ti me jetën e përdishme. Me gjithë atë, Ibrahim Rugova është një njeri i pazamencu shumë i Kosovës të rejë edhe i shqiptarëve. Dhe për ta flasin të tjertë, unë jem veçar gati të mirës t'inë. Hashim Thashi, besoj që regjia e ka foton edhe të ishkriminisit dhe ishprezidentit Faqë. Ndja, unë thash për Ibrahim Rugovën që unë jem fort i vogël me full për ta. E ky Hashimi për mu dhe për shqiptarë është fort i vogël me full unë për ta. Kjo kërkushec, jo që ja kam qëka i natë, se nuk kam kur fari natë me ta, po është qaj që dame i ka bon, i ka siel Kosovës, qaj që dame i ka siel shokve të vetë që i ka ofër në burg, që me kënko Rankovici në kryt këtu, në kryt që tu në parlament, nuk i kështë bon mazi se qaj ka bon këta. Këta, mu në më livdu i kanë bo do rrugë, i kanë bërë të rrugë, sa të lavdata nuk e në të rrugë, që i kanë dëfishu qëmimet, i kanë mërë shtrajcat me pare, edhe ka që kë. Kë e ka zbatu politikën franceze që janë fort mish me Sërbi në Vucicin, pik për pik. Gjithë dhe ashtë më thaj që ka shpal pavarësin e Kosovës në kuvend e ka lezu deklaratën pavarësis 2008. Po, e ka shpallë pavarësi në Kosovës, a e një deklaratë ku ke mujtë edhe të mishpallë, edhe unë. Me talon shokë ke mujtë mishpallë, gjosë u konë. Ajo konë, nuk deklaratë në pavarësi në Kosovës, ma ka pru Ashim, ma ka pru Amerika, ma kanë pru njerët, ma ka pru Gjaku i Kosovës, jo i derë dhe në veçtash, por në përshekuj. Mirë, të kalëm të kë figura e tret është ish kryeministri i Kosovës në exil, në qeverinë në exil, zotëi Bujar Bukoshi. Zotëi Bukoshi duhet të kemë paraprakisht. E përmenë disarë, doktor Bukoshin, si vlerësoni ish kryeministri i Kosovës? Kjo ka qenë një anti-Rugov. Bukoshi ka qenë anti-Rugov? Një anti-Rugov. I kapën fort me Ibrahim Kelmendin me grupën e qyshtujmë në kushlushat, LPK-s, dhe nuk kalon gurë pa leviz për mi rëzu Ibrahim Rugovën. Bili, se vazhlovë të qajtë mujës që e kam qëtu në telefon, ka dhonë thotë ndoshet me morpore hish në shalë, në vrane. Dhe më thonë, kë është një heqë. Posa saj, e ka bon partin preku për mi dopsu Ibrahim Rugovën dhe LDK. Mirë, vazhdoj me tjetërin, është ish prezidenti i Kosovës, prezidenti i pari Kosovës së pavarur, Fatmir Sejdiu. Fatmir Sejdiu është një intelektual i pashoq, një mështetë si madhe Ibrahim Rugovës, një familje nacionaliste, po nuk ka pas kra, nuk ka pas moshku, i ka pas kundër tonë mrena LDK-së. Pavarësisht që më ka bo shumë dëmë, ka bo mu në familjës time se... Se të ka bo shumë dëmë? Po, ka bo dëmë se nuk kalon mrena, në vërtet ajo u konë një garë politike, na ishë me datën e kjo ishë vetën. Ta është garë politike cëllit të rëdhën, e banë ato, po ku dashtë, u dashtë ata njerë që zdinë kjo me i bashku se unë kryetar shteti. Se nuk i ka bashku? Se nuk e kanë lonë hamiter të hamhamve, edhe se kanë lonë Gjavit Halite, edhe se kanë lonë njështë tjetë që në kohë rrëdhë me hamit të vetë.
kjo dihet botërisht, ja vesh kësetrën sa Breamitit e ja deshke Gjavit Haliti. Mirë, a vazhdojmë me figurën e radhës, është kryeministri i Kosovës, kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, do të gjithë? Dhe gjë, kërë Haradinaj në krahasim poshtë rrugëve s'ka bom shumë ma shumë për mendimin tim se këta, në ne. Me krejt potencialin ka kuqit se mos tishtë e kjo ndarja Kosovës ish. Me toksën, ndarjen e Kosovës? Ndarjen e Kosovës, sepse pritej momenti ves me shkumin në nënshkru në shpit bardhë. Dytën e ka bom ushtërin, tretën ligjin për Prishtinën. Gjohë që këta nuk i kanë bo asë një, ka gabime sashtë mdoja që asta mërmenja. Gabimin tjetër onë që e ka bon Haradinja që e ka bon koalicion me Fatmirlimin. Tash? Tash. Fort ka gabu. Se? Fort ka me hu. Se së kërkush Fatmirlima. Nuk ka kërkush. Ky vetë unë s'po di se në gjohë. Duhet mi kuptu njerës që janë adhëtarët edhe politikanë. Adhëtari, hypë ma e një bishke, e merë një snajper, ke kushja prej ka të dhevni, e shë një stërë, se veta u parti, a është familje. E politikoni mlanë, është i organë, me mlu rëndë. Kë nuk di që shme mlu më rëndë, kur thët një oficer që ta është një ditë që një va, thët, ju në shku e kanë inskenu të tha që shpinë me a plaçkit, dikush bajagisi hajnë u hi, edhe thënë e tharë në oficerin e policisë, thënë hajde këtu edhe leja Ramush Haradinajt. Ka thë kur, ndoshta i ke po edhe të gjithë i këtë një patë. Thëtë kur, nuk i ndryshoj hetimit kur. Edhe jashar nonën Fatmirlima. E tash kë, i thë e merë në nalë, nuk e di a i bon mira këtë, veç fort ka bu. Mirë, pashdojmë me fotonë në radhës, është ishë kryeministri i Kosovës, ishë kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Isa Mustafa, besoj që e kemi. Ky Isa është një notusi politikës që në maraton nuk i ka dalë kush për para në politikë, në maraton të të notit. Një bashkëpunëtori Rahman Murinc, një shpioni Milošovićit, e Ledekeja ka morë e ka qitë në kryet partijës për një dekade më shumë. Si ekonomist, ka gjasa që tjetë bajminë si ekonomist. Si adhëtar, dome që ju kanë bon Kosovës me këton, si ka bon kërkusht e pa këton, hashimi s'ka dashë. Ti e din që shë ordi sa në krytë partijës, me tupona, me defat shërbimit, shikët, dojmi se ne që fatë mirët. Dhe më vjekeq që Ledekeja uro shërri këti. Edhe i kalo pasartësit e vetë. Asë një njëri nuk u ikë për Ledekes poskë, u ikë tjerë, kompleto Ledekes aja. Dhe nuk ko gjosa me jetë Ledekeja me këta njerëz, pa ju këthu do strukturat vjetra, pa i morë djemëtri që janë pa djallëzume, që kanë Abdheu në shpirët, që kanë Ledekes në shpirët, e që kanë programin e sajtë Ibrahim Rrugës, nuk shkanë partia rruga e re, me fotografim të rrugovës. Mirë, jemi krejtë në fund, vazhdojmë me dy fotot e në fundit, vazhdojmë me fotën e radhës, është prezidenti Vjosa Osmani. Ndëgjë, unë ndikur këm pas kritika për këtë qikë, këm pas kritika, dhe shpesh herë shumë njerë që këm nejtë i këm besu më kanë tonë, kjo është një figure sorosit. Për këto. Ma të neje këmë këptu që kjo nuk është fërgurë së rësit, po është një qikë një adetare e pashoqë. Edhe i kam kërku falje dhe mund, po më më vetë dikosh, kene kishe bon, nuk kisha dit me zgjedhë matë mirë. S'kishe dit? Nuk kisha dit me zgjedhë matë mirë. Një politikane, jo veç me politikë, por me një adetarit pashoqë edhe një vendosëmeri. Kjo nuk o ardhë me votat të vëves aty, po o ardhë me punën e saj, edhe o ardhë me punën e saj dhe me vërtytët që i ka të një adetari dhe një intelektuali fort madhe. Dhe une që ka flasë nuk di ma shumë, po e ka bon
një punë që nuk ka më mirë. Me Albinin pore pas pore folëm, koordinimi i saj me Albinin për mendimin tim është nivel. Nivel, s'ka më mirë. Se, e ka po bota demokratike, bota e përëndimit, që më sërbin bote ka se s'mu e shko që në Perusin, se mësë me korusia nuk i kishë 5 shtete slave këtu, Sërbia. Moli zi është mbi tuk ashtë troje shqiptare, Greqia është tuk shqiptare, Macedonia në tuk shqiptare. Dhe më thonë, ka me ndojnë ta që ikë pe i Rusis, Vucicje dhe Sërbia? Si ikë? Kjo aqë shumë i ka dhonë shpresë Kosovës dhe Albinin mu ka mush menja se Amerika i thëtë, du më të thonë qështu bëjtë avullinë, bënë qështu. Mirë, me që jemi të Albini, foto e fundit është e kryeministit të Kosovës dhe Albin Kurti. Si e vlerëson Albin Kurtin? Edhe pare thash Albin Kurtin dikur na ndëgjohë. Ta shpendoj pak më ndryshë se i thënin, kjo është shumë njerë që rri për ditë me ta thënë në Marxist, Leninist, Jaran e ko Adem Demoqin edhe Recep Qosin. I ka posë dytë edhe Recep Qosa o gjallë, po kur në gusë e ka. Asë një punë, e ka bërë, e ka ndëru, po kur në gusë e ka. Në ndë, kur më thëjnë të atledekes, qashë ma qojë në vënerin, sa që më ndonë me, së di shka mi thonë, po kjo isa i kuja. Ka zëmë kjo kuja. Kof kjo e rani Adem Demoqit, edhe Recep Qosa, dhe kjo kuja, i Milošovićit, edhe i Rahman Murindë. Unë e vlerësoj një djallë i mirë në kohë duhur dhe nuk besoj që ka majtisa në Kosovë. Nuk do të majtizëm me shita dhevë. Kësë është majtist? Kë filozofin e tina, marxiste, e ka posë dhe ju hija të pokruhija, të e ka posë që nuk është të të kërushku me Amerike, nuk ka posë që Amerika nuk dëna, nuk dëna co dhe e ka ndryshë. Ta shqitë, kretë problemi jo të këta opozitartë, pse ka ndryshu. Por nuk u budalakë më të më ndryshu, se ka po që qështu ndryshë zbohet. Dhe këtë djallë është një djallë shumë i mirë, dhe e që tash, kë e ka morë kufinin pej urës tibrit e ka qitë mërdarët. E thasha dhe pare, po thama petë. E ka kopë listën sërbe, e ka qunë në Interpol. E ka bu atë venë në pjesën aty që nuk ka ma mirë, ju më ka vetë unë, e kam vizitu, me njëherë mas Bajskës. Dhe kë sot për sot, pas Ibrahim Rugovës, aste një nuk ka mujtë më ju avyjt nga të mazgjë. Nuk jam parti ti, as kur s'ka me ka, po djallje ka mirë, këta i kemë përvu, dhe kë i bojtë me shtetë edhe një 8 vjetë i ka të mira, pasha Allahin e 8 vjetë tam lejka atë, nuk kam kush që jemerë. Se i kanë lodhë ta, i kanë lodhë. Ta su ngejtën kur, pare du pare, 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 pare. Leja të punë, lej mo, se zginu njëherë. Ka dërëm rëvla dhe sa pare t'i ke, sa dujnë e më dhon juve t'ju hekëm pëj politike, shka një të shpijam. Pasha zote pëhim kredi, pëj morëm një 5 miliardë dhe t'ju hekëm qafësh. Kështu me ndojën. Zëti Alir Gjeci, falemderit shumë që ishë sonte në pjesë e këndit të debatit. Falemderit shumë edhe nga ju. Ju kërkoj fali, përshëndes këtë studio në juve, ju uroj suksese këti televizioni, shala ja u prindë zotë i morë. Kur që vynë e herë me ja u përzikit venë, zërëm të